Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Projekti rrugës Prizren të Top pritet të nisë në vitin 2024. Vetëm tuneli do të kushtoj rreth 200 milion euro, thot kryeministri Albin Kurti. Gjykata speciale përfundon pushimet, nesër vazhdon gjykimi ndaj Thashit dhe të tjerëve. Sonte në fshatin Kukaj ka filluar festivali njohur i arteve dhe kulturës tradicionale Etnofest. Boti sot me diell, temperatura më e lartë 28 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin në mbrëmjes me ju në programun Arbenita Marmullako, operator Fitim Ramaj, redaktor i edicionit Fadil Gashi. Kryeministri Kurti sot ka qëndruar në malet të Sharrit në Prizren, nga ku ka prezantuar projektin e rrugës që lidh Prizrenin me Tetovën, e cilin e paralajmëroi edhe në Maqedoninë e Veriut. Ky projekt, thaj, pritet të nisë në vitin 2024 dhe do të kushtojë rreth 200 milion euro. Kryeministri Albin Kurti, lidhur me këtë temë, ka biseduar sot edhe me kryetarin e Prizrenit, Shaqer Totaj. Fadil Gashi. Kryeministri Albin Kurti nga Gurizi në Malet e Sharrit ka prezantuar projektin e rrugës Prizren-Tetov. Nga këtu po e shohim malin e Vertopit, i cili duhet ta ketë tunelin për fundi që ta bëjmë lidhjen e planifikuar ndërmjet Prizrenit dhe Tetovës. Tuneli do tjeti gjatë 6.4 km prafërsisht, që i bie prafërsisht rrëdhë 600 metra më i gjatë sësa tuneli i Kalimashit. A i tha se kjo është projekti i përbashkët i qeverisë e Kosovës dhe qeverisë Maqedonisë e Veriut, ku nga 6 opcionet të projektit u përcaktuan për atë me tunel. Koste gjithë mbashme do tjetë rrëth 200 milion euro, prafërsisht gjysma e rrugës tunelit, pra dhe kostos, është në anën e Kosovës dhe gjysma tjetër në anën e Maqedonisë Veriut. Ndërkaqë zëvendës ministri infrastrukturës Hysen Durmishi, që e shoqëron të kryeministrin Kurti, theksoj se punimet mund të fillojnë vitin e ardhshëm sa po të arrijet marveshja me qeverinë maqedonase. Aktualisht jemi në fazën e nënshkrimit të marveshjes financiare me qeverinë Republikës së Maqedonisë për hartimin e projekt kryesor për tunelin. Në momentin kur ta kemi projektin kryesor, atëherë do të fillon investimin. Kryeministri Albin Kurti ka zbritur edhe në Prizren, ku është takuar me kryetarin e këtij qyteti Shaqir Totaj. Ky fundi theksoi se nga bashkëpunimi qeveri-komun përfitojnë qytetarët e komunës së Prizrenit dhe jo vetëm. Unë jam shumë i sigurt se kemi hapësirë shumë të mëdha për bashkëpunim të gjitha lëmi tjera, edhe besoj që nuk do të mungon dëshmënia nga asnjëna pal që ky bashkëpunim të vazhdojë, sepse do të ndikojë në performancë edhe qeverisë qendrore, edhe qeverisë lokale, po beneficioni do të jetë për qytetarët e komunës së Prizrenit dhe jo vetëm Prizrenit. Sipas inxhinierit të projektit Ardian Begaj, rruga Prizren-Tetov nuk do të ketë lashe me shpronësim pasi janë shfrytzuar rrugët ekzistuese. Ndërkohë, vizita e Kurtit në Maqedoninë e Veriut ka nxitur reagimin e presidentit maqedonas Stevo Pendarovski. Ai përmes një shkrimi në rrjetet sociale ka thënë se theksimi i ikonografisë provokuese nacionaliste paraqet nxitje të urrejtës e jo tolerancës etnike. Pendarovski tha se organizatorët e tubimeve në Tetore, në Tetove qajr, duhet të sankcionohen ligjërisht derisa vuri në diskutim edhe rrugën e emruar Adem Demaci. Ndaj kësaj deklarate ka reaguar kryetari i komunës së Qajrit Visar Ganiu, i cili tha RTK-s se emërtimi rrugës Adem Demaci është bërë në pajtim me ligjin. Gjitha procedurat paraprake që janë konform të ligjit, do të thotë për emërimin e rrugëve në Maqedoninë e kemi respektuar, duke i kaluar në këshillin komunal, në këshillin e qytetit të Shkupit e kështu me radhë. Ndaj deklarimeve të presidentit Maqedonas është përgjigjur edhe vetë kryeministri Kurti, duke thënë se vizita e tij atje nuk ka qenë kundër askujt. Unë e konsideroj Republikën e Maqedonisë së Veriut një shtet partner, aleat dhe mik. Ato nuk kanë qenë takime, tubime kundër askujt, po për të ndihmuar njëri tjetrin për të mirën e përbashkët. Marrëdhëniet ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk do të mund t'i cenoj e dëmtoj askush.
Në sheshin kryesor të Prishtinës së do mbajt një protest me moton marshojmë për qeverinë në mbrojtje të Republikës dhe sovranitetit. Protestuesit e mbledhur i bën thirrje opozitës sipas tyre të jenë më konstruktive në kuvend. Pushteti merret me vota jo me grushta, të sillen para gjyqit të gjithë analistët që janë kundër shtetit të Kosovës ishin disa nga thirrjet e protestuesve. Gjykata speciale përfundon pushimet teksa të hënën me 14 gusht pritet të filloj gjykimi i krerëve të UÇK-s në Hag Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi. Sipas kalendarit, seanca pritet të mbahen gjatë 3 javëve të ardhshme të këtij muaji. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Qytetarëve të Kosovës janë falur 100 euro të tatimit në prom për vitin 2023, mirë po viteve të tjera ata do të paguajnë faturat me ngritje. Kështu thonë për Radio Kosovë nga Asociacioni Komunave të Kosovës. E përfaqësues të shoqërisë civile thonë se falja e këtyre mjeteve do të ndikojë në investime kapitale. Miratimi plotësim ndryshimit të ligjit për tatimin në pronë po vlerësohet se do t'i dëmtoj komunat me miliona euro. Sipas Asociacionit të Komunave të Kosovës, komunat presin që të kompenzohen për humbjet që do t'i pësojnë. Drejtori ekzekutiv i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, thotë se komunat në këtë rast do të pësojnë dëme financiare sepse mjetet nuk do t'i kompenzojnë niveli qendror. Ai shpjegon për Radio Kosovën se kjo falje prej 100 eurosh për qytetarët është vetëm për këtë vit. Pra qytetarët duhet ta dinë se vitin e ardhshëm do ta paguajnë fakturën e tatimin pronë me ngritjen që e ka bërë Ministria e Financave gjatë vitit 2023. Pra kjo falje do të vijë vetëm për vitin 2023, mirë po viteve të ardhshme do të paguhet faktura tatimin pronë me atë rritje që është bërë nga Ministria e Financave. Sazan Ibrahimi tha se është pa kuptim që niveli qendror të marrë vendime për nivelin lokal. Jemi çuditur me urgjencën që parlamenti e ka ndërmarrë sa i përket miratimit këtij ligji, sepse kemi pritur që parlamenti i Republikës Kosovës t'i konsultojë kryetarët e komunave dhe komunat sa i përket kësaj çështje, sepse tatimi në pronë dhe të hyrat nga tatimi në pronë janë të hyrat komunave. E hulumtuesi i iniciativës për progres Valmiri Lazi konsideron se falja e 100 euro e të tatimit për qytetarët është i mirëpritur, mirë po ky vendim siç thot ai do të ndikojë në të hyrat e komunave. Konkretisht do të ndikojë në të projektet tek investimet kapitale që tashmë vetë se komunat i kanë planifikuar me planet e tyre të prokurimit. Ndërkësh në Kumendin e Kosovës ka kaluar ligji i cili shtrejton tatimin e pronë. Ndryshe tatimi në varësi të vlerës së pronës diku është rritur 100% e diku ka mbetur i njëjtë. Qytetarët e Luginës së Preshevës e kanë mirëpritur vendimin e qeverisë së Kosovës për ndarjen e mjeteve buxhetore për tekstet shkollore në gjuhën shqipe për nxënësit e shkollave fillore atje. Nga këto mjete do të përfitojnë rreth 4000 nxënës të Luginës, por sfidë mbeten ende sigurimi tekstet të historisë dhe tekstet për shkollat e mesme. Albana Bajrami. Nga mjetet e ndara të qeverisë së Kosovës për tekstet shkollore në gjuhën shqipe në Luginën e Preshevës do të përfitojnë rreth 4000 nxënës. Kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës Nevzat Lutfiu tha për Radio Kosovën se ky është viti i dytë që ndahen këto mjete, ndërsa theksoi se qytetarët e kanë mirëpritur këtë vendim të qeverisë. Këtë rast vetëm që nxënësit do të përfitojnë edhe familjet e tyre për shkak që është një mbështetje për ekonominë familjare. Në Luginën e Preshevës është një gjë që zakonisht i mirëpritur, edhe besojnë që kjo praktikë do të vazhdojë edhe viteve të tjera. Për shkak që është jashtëzakonisht e nevojshme që nxënësit të tanë të kenë tekstet dhe për më tepër që të kenë edhe falas. Lutfiu theksoi se për këto tekste në gjuhën shqipe të arsimit fillor që botohen nga Shqipëria është dhënë leja nga Ministria e Arsimit të Serbisë, por sfidë mbetet ende sigurimi teksteve të historisë, ndërsa shkollat e mesme ende nuk kanë tekste në gjuhën shqipe. Sfidë mbetet ende sigurimi teksteve që kanë të bëjnë me identitetin votor si libri i historisë. Ende, pra në vitin 2023, nxënësit shqiptarë të shkollave të mesme nuk kanë tekste në gjuhën shqipe. Në koordinim me shtëpinë e vetme shqiptare botuese në Luginën e Preshevës, kemi bërë kërkesë për lejen e përdorimit të gjuhës shqipe dhe matematikës, ende nuk i kemi një përgjigje nga Ministria e Arsimit. Ditë më parë, qeveria e Kosovës mori vendim për ndarjen e 254.000 eurove për pajisje me tekste mësimore në gjuhën shqipe për nxënësit shqiptar që vijojnë mësimin në gjuhën shqipe në shkollat fillore në komunat Preshev, Medveç dhe Bujanoc për vitin shkollor 2023.
2023-2024. Edhe vitin e kaluar, qeveria pati ndar 200.000 euro për nxënësit e luginës së Preshevës. Ndërkohë vite më parë, Serbia pati bllokuar më shumë se 100 tekste shkollore në gjuhën shqipe në kufirin me Preshevën, të cilat i pati dërguar Ministria e Arsimit e Kosovës. Sonte në fshatin Kuhaj ka filluar festivali i një ori arteve dhe kulturës tradicionale Etnofestre, të kërë sponsor medial i kësaj ngjarje të rëndësishme të kulturës tradicionale dhe ngatje, do të përcjellë çdo ditë aktivitetet që do të mbahen në kuadër të këtij edicioni. Etnofest ka një karakter multimedial me shfaqje teatrale, ekspozita, koncerte, rite arkaike dhe shfaqje bashkore me një përmbajtje të bazuar në traditë. Të hënën fillon punimet seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, i cili do zgjas deri me 25 gusht 2023. Edicioni i 41 me radhë ka mbledhur rreth 250 pjesëmarrës shqiptarë dhe të huaj. Temat bosht për sesionet shkencore janë Shqipja në rrezik dhe letërsia shqipe dhe interkulturalizmi. Në kuadër të këtij edicioni, përveç aktiviteteve tjera, do të mbahen 9 ligjërata shkencore. Lajme nga bota. Numri i viktimave nga zjarri vdekjeprurës në Hawaii ka arritur në 93, ndërsa zyrtarët vazhdojnë të evakuojnë qytetarët që po rrezikuan të përfshihen nga zjarri. Numri i të vdekurve pritet të rritet, ndërsa ekipet e kërkimit vazhdojnë të kërkojnë nëpër rënojat e djegura të qytetit pasi zjarri dolgji 1000 ndërtesa dhe la mijëra vetë të pastre. Zyrtarët thonë se është fatkeqësia më e rëndë natyrore në historinë e shtetit. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë mbajti mot me diell, temperatura më e lartë e ditës shënoi 28 gradë Celsius. Sipas meteorologëve në vendin tonë gjatë 5 ditëve të ardhshme do të mbajë mot kryesisht me diell e vranësira të shpërndara. Të hënën temperaturat maksimale do të arrijnë 29 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion. Ju faleminderit për vëmendjen.